Ju përshëndes të nderuar shikues, jemi në transmetim të drejtë për drejt nga palestra 13 qershori në Thërand, ku për pak çaste do të përcjellim ballavaçimin e vlefshëm për xhiron e 11 në Prince Cafe Super League ndërmjet Golden Eagle Yllit dhe Sigal Prishtinë. Ndërkohë sot zhvillohet edhe dueli tjetër ndërmjet Trepçes dhe Vllaznimit, ndërsa nesër zhvillohen dy duelet e fundit të kësaj xhiroje, që të dyja në Sezai Suroi, Bashkimi Peja dhe Ponte Prizreni Rahoveci. Skuadra e Golden Eagle Yllit momentalisht ndodhet në pozitën e 4-të në renditjen tabelare, 5 fitore, 5 humbje për Thërandasit, ndërsa Sigal Prishtina është në vendin e parafundit, vetëm 3 fitore e pësuar 7 disfata nga 10 ndeshje të zhvilluara. 5 startuese të këtë dyja skuadrat janë këto: Bunjako, Grifinho, Kuqi, Morant e Zekiqi të këvendasit. Ndërsa në 5 startuese të Sigal Prishtina bëjmë pjesë Edo Azemi, Fisrugova, Lek Ndrejaj, Ismaili e Qalaku. Duhet të kësuar në pa tjetër të ndruar shikuese, treshja e gjyqtarve sot përbët nga Daut Mehmetja dhe Goqa e Erzen Haxhani. Sigal Prishtina pësoj në mesjavë nga Rahoveci në kuadrë të gjirosë 10-81 me 88, ndërsa Golden Eagle Ylli në këtë palestër triumfoj ndaj Trepçes me rezultat të thellë 91 me 54. U theksuar se 30 ballavaçimet e fundit ndërmjet këtyre dy skuadrave, 29 prej tyre kanë përfunduar me fitoren e kryeqytetasve, ndërsa vetëm 1 fitore kanë arritur Thërandasit, dhe atë në kuadër të këtij kampionati. 70 me 87 në kryeqytet kishte përfunduar ballavaçimi i parë i këtij sezoni. Në aksion janë mysafirët, Fisrugova. Valti është Moran, gjithnjë Rugova kërkon hapësirë, tenton parë 2 pikë dhe realizon. Pikët e para në këtë ballavaçim i shënojnë mysafirët, 0-2 rezultati. Bunjaku për Grifinho, Kuqi tani, Morant, Zekiqi, Grifinho. Samir Zekiqi edhe njerë, Grifinho, Zekiqi për treshe në sekundën e fundit e aksionit provoje, por pa rritur që qëllonte. Aksioniri për mysafirët, Fisnik Rugova pasoj për Edo Azejnë, cili nuk e pranoj në topin si që duhet. Lojtari më efikas këtë kampionat të Thërandasit është Grifin Rame, mini mesatare prej 15 presje 8 pikve për ndeshje. Kote krye qytetasit, më produktivi është Daniel Lek Ndreja, 16 presje 4 pikë është mesatarja e ti, edhe pse erdi para disa ditve në radhët e Sigal Prishtinës. Është barazuar rezultati, po e shenit të ndëruar shikus, 2-2. Qalaku shkon deri në fund, bukur atje, arrin që të realizoj për të rikthyer edhe njëherë në epërsi Sigal Prishtinën 2-4. Bunjaku, Grifinho për Zekiqin. Samir Zekiqi e patë se në qëfar mënyrë gjuajti, mirë po paritur që të shënonte Qalaku. Kemi fal të shkaktuar, afër aksionit ishte Daut Mehmeti. Topi do të rikthehet në lojë nga Edo Azemi. Lek Ndrejaj, Daniel Lek Ndrejaj, lirë tërë si gjuan për 3 pikë dhe realizon 7-2 rezultatin në favorin e kryeqytetasve. Grifinho për Zekiqin, Bunjaku tani, i lirë Grifinho për 3 pikë, i pasakt ishte Morant i vëmendshëm. Samir Zekiqi pambulluar dhe ja ku është treshja e ti, 7-5 rezultati.
Këtë parë në këtë paloqim nga Samir Zekiqi. Çalaku për Fisrukovën. Njërjan Çalaku nuk shkon topi tek Edo Azemi, njësët për para Grifinho. Pasimin e drejtim të Zekiqit, mirë po topi do të vazhdoj të jetë në prënsine skuadrës vendase. Në loj, për erë të parë në këtë duel Altin Morina, i cili pësoj një lëndim në palavacimin da i Raovecët, për duket që e ka te i kaluar atë moment. Lëndim për tre pik. Altin Morina, si një sak për lek në dreja, në Fis Rugova, kësë një shpejti, Mysafirve nuk realizoj Fisi, do të topi u takon vendasve, Samir Zekiqi shkon dere në fund, nuk realizon, luk për tova dje që përfundon në duart e Morinës. Çalaku, rritin i lartë i lojës në të qastë të para, këto minuta sa janë zhvilluar. Dhe Edo Azemi nuk arriti që të mbulon të Bunjaku, 9-5 rezultati, plus 4 për Mysafirët. Grifinho, Bunjaku, Ekson Kuqi, Morant, ole është Altin Morinës. Tërën që trajneri Golden Eagle Yllit është Fati Gezer, ndërsa trajneri Sigal Prishtinës i mirë njohur i Andin Rashica, trajneri më i trofeshëm në basketbolin Kosovar. Zekiqi provon nga distanca i pasakt është. Altin Morina. Azemi, Lek Ndrejaj, Lek Ndrejaj, ka ka buar në hapa kësa i radhe. 57 dhe në mbyllje të 10 minutat të para të duelit, përsi prej 4 pike e Mysafirve. Topi do të rikthejnë lojnë nga kapiteni vendas, Ekson Kuqi. Dhe sa aksionit të ri të Golden Eagle Yllit i prinë Valon Bunjaku. Zekiqi. Në falë të shkaktuar. Nga Edo Azemi. Grifinho. Ja, qëfar pasimi mirë në thellësi, me do të Morant nuk arriti të gjuaj në kosh. Zekiqi, Grifinho, vendos që deportoj, gjua nuk realizon. Morant nuk arriti që të mbaj topin e loj. Do të t'ju jap zemër atje, Fati Gezer, lojtarve të ti. Do t'ju vazhdojnë të jetë 9-5 në favorin e katër e bardhve. Çalaku, Lek Ndrejaj për Rugovën. Dëvishua Fisi atje, me zotë Morant e fauloj. Rikëtën e lojë, Morina, Çalaku për Rugovën, Edo Azemi për 2 pikë gjuan, realizon 11-5 rezultati. Grifinho, Bunjaku, valon Bunjaku, ka vim në hapa, është një dyti në këtë duel. Start të balavacimit, Lek Ndrejaj bëri një gabim të tjil. Morina. Lek Ndrejaj. Pasimi miri ti për Rugovën, miri vullua
nga Morant. Patëm pasim të mirë për Valon Bunjakun. 4 minuta 34 sekunda drejt tek fundi i çerekut të parë. Çallaku për Rukovën. Lekëndrejaj. Tentimi i por 2 pikë pasa kërcen Moran. Niset Grifinho. Zekiqi për Moran. Më marrë shumë të regua Tin Morino. Grifinho. Ja, Grifinho. Dhe vërtimi që është fauluar nga Arjan Çallaku. Ky është momenti i ndërhyrjes pa lejuar. Ndryme tani ka bër Gezer në lojë Arber Berisha dhe Kontigjon. Në aguar Ekzon Kuqi e Morant. Video i sakt në gëtën e partë të lirë. Vërlitari tretë që realizon pikë në këtë fillim të balavacimit. Erën e dytë i pasak nga penalët. Lekëndrejaj për Çallakun. Një borjet me 6 rezultati. Arjan Çallaku. Ndim nga Fis Ruhova i pasak Grifinho. Pasimi ti në thellë si shumë i lartë. Nuk pati qasa të arrinte Arber Berisha. Rusi prej 5 pike e skuadrës Musafire. Tjetër rivali e topin në lojë. Isrugova e do Azemi. Mirë shkon deri në fund, nuk realizon mirë, po përmirëson gjithçka. 13-6 rezultati. Bunjaku mjaft mirë deportoje. 13-8 tani në favorin e Musafirëve. Çallaku. Dhe për të mjarë zakon shumë i ti, dhere në fund shkon, realizon dhe e fiton një gjuajtje të lirë. Arjan Çallaku. 4 pikë të ti. Alca ka realizuar edhe Edo Azemi. Ka mundësin tani me këtë shënim që të bët pikëshënuesi më i miri skuadrës së tij në këtë gjuajtje në fakt pasi nuk realizoi. 15-8. Kodigjon. Grifinho. Si me thonë shkurtër për Zeki që disë për para. Tin Morina shkon deri në fund. Nuk realizon. Mbrojtje mire. Kodigjon. Aksioni është në anën tjetër. Kodigjon për Arber Berisha. Në cili realizon. Me njerë ka kërkuar time out atje. Andin Rashica. Që një moj bukur në këtë ndeshin nga vendasit ishte kjo pa dyshim. Kodi që nësa bukur pasoj për Arber Berishan. Që dhe arriti që të bëdë lojtari i par nga banka e rezervave të kë vendasit që shënon pik. 15-10 rezultati, 2 minuta 32 sekunda. Deri tek fundi çereku të parë të ballavaçimit. 6 pikë Edo Azemi, 4 Çallaku, 3 Lekëndrejaj e 2 Rugova. Në anën tjetër tek vendasit nga në fakt 3 pikë Samir Zekiqin, nga 2 pikë Bunjaku, Morant e Arber Berisha, 1 pikë
në këtë palaqim deri më tani e ka realizuar Griffin Rame apo Griffinho, siç e thërasin ndryshe. 5 pik e përsi në favorin e Prishtinës. Treshe kanë realizuar mësaferët një vendasit. Por 2 pik 6-3 vendasit. 11-6 mësaferët. Morina. Ndrejaj Tobi Umbur nga Sigal Prishtina, ka boj atje Daniel Lek Ndrejaj. Njaku për Grifinjon. Berisha. Bunjaku. Grifinjo për 3 pik gjuajti. I pasakti është e mërë topin Qalaku. Azemi. Arjan Qalaku. Tjetër gabim në hapa në këtë balavacimi dyti. Tek Sigal Prishtina. Kësaj radhe gaboj Arjan Qalaku. Grifinjo. Zekiqi për Kodi Gjon. Kodi Gjon, vojtje mire Altin Morinës, Arber Berisha, Samir Zekiqi, eziton që të gjuajnë nga distanca, provon në qasët e fundit e aksionit për 2 pik, duke arritur që të realizoj 5 pik nga Samir Zekiqi, 15-12 rezultati, vetëm 3 pik e përsi për mësaferët. Rugova për Morinën, Azemi. Pes Rugova, Lek Ndrejaj. E, pa, cësa, bukur, dhe përtoj, mirë, po, nuk pati fat. Pasi, nuk shënoj, tim për treshe nga Bunjaku. E mërtovin Lek Ndrejaj, nisët Qalaku. Tentim nga distanca. Kavime tani nga të dyja palët, Lek Ndrejaj. Fes Rugova, shënon 2 pikësh. Topi Lek Ndrejaj, Qalaku, ka shkaktuar faul në fazën e sulmit. Spike për si për Sigal Prishtinën. Bunjaku dhe këtu ka përfunduar Qereku. I partë ndëruar shikus, 5 pik e përsi për Sigal Prishtinën, 17-12. Lojtari më efikas në 10 minutat e para të duelit, është Edo Azemi me 6 pik. Nga 4 i kanë shtuar Fis Rugova e Arjan Qalaku. Lek Ndreja i ka realizuar 3, pra vetëm 4 lojtarë të këmësaferët kanë rritur që të futën në listën e realizuesve. Në anën tjetër, tek vendasit, Zekiqi është më produktivi me 5 pik, nga dy të tjera i kanë shtuar Bunjaku, Morant e Arber Berisha, një tjetër, Grifinjo, sa i përket statistikave tjera të lojës ndëruar shikues për 3 pik vendasit 7-1, pra vetëm një treshe e kanë realizuar për 2 pik 4-7 nga vija e penaleve 2-1,
sa më saferët, po ashtu një treshe e kanë të realizuar nga tre tentime, 14-7 për 2 pikë dhe vetëm një gjuajtje të lirë e kanë Kaltere Bardhët. Ishte vetëm Arjan Çollaku në vijën e penaleve pas një shënimi që pati me gabim personal, por nuk arriti që të realizonte. Ra, 10 minutë është mjaft interesant të ndëruar shikues. Vazhdimisht ishte në epërsi skuadra mysafire, vendasit arritën që të angushtojnë në 3 pikë. Do të e përcija më lartë në 10 minutët e para. Tek mysafirët shkoj deri në plus 7. Tjetër që është duke zhvilluar në Minatori, Trepça, Vllaznimi, 22-22 është rezultati atje. Arber Berisha, Berisha dhe Beshja ndërmjet Trepças dhe Vllaznimit është duke u transmetuar në Art Sport 2. Rugova, një fis Rugova, ishte i mbuluar nga Arber Berisha, nisët për para Grifinho Buku, rasiston për Bunjakun. 17-14 rezultati, pika 4 për Valonin në këtë ndeshje. Vorina për Daniel Lekndrejajn. Rugova, Çollaku, tentim për 3 pika, Edo Azemi, 20-14 rezultati, pika e 9 e Edos. Kuqi për Bunjakun. Ollë është Edo Azemit, personalja e dytë e tij në këtë ballavaçim. Janjeva është duke u bërë gati që t'i inkuadrohet në lojë në vend të Edo Azemit. Kodi Gjon. Bunjaku. Gjon. Grefinio. Qfarë mbrojtje e mirë nga Çollaku për e Lekndrejaj, e organizon së nëmëri të Sigal Prishtina, Lekndrejaj, Janjeva, Çollaku, Fesro, Gova, për 3 pikë provo, nuk realizon Lekndrejaj, mjaf luftarak e mërë topin, Çollaku, një Çollaku, mbrojtje mirë nga Kodi Gjoni, cili nisët për para, gjithë një Kodi Gjoni, nuk realizon për është dalur, në mënyrë të pali ueshme nga Muhammed Ali Janjeva. Vërsi prej 6 pike nga Sigal Prishtina, ndërko, ty gjuarjet e lira do t'i ketë në dispozicion Kodi Gjon. Akoma nuk ka realizuar pik, dhe pse është duke luajtur që 6 minuta. Ja e pare e ti në këtë balavaçim. 25-10 rezultati. Edhe erën e dytë shënon, 2 pikët e para nga Kodi Gjon. 26-10. Morina. Morina, Çollaku për 3 pikë, provo nuk realizon. Lekndrejaj. Janjeva për Fisru Govën, i cili nuk hezitoj. Meni erë tentoj për 3 pikë, me gjitha të paritur që lonë të cakun. Kuqi, Bunjaku. Bunjaku.
Egzon Kuqi për treshe, është i sakt kapiteni. 29-19 rezultati, time out nga Andin Drashica. Pikët e para në ndeshje nga Kuqi, duke kompletuar kështu pasën startuese që ka realizuar pikë. Në anën tjetër nga pasja e fillimit të ballafaqimit e Xigal Prishtina, vetëm Meriton Ismaili nuk ka arritur që të shënoj pikë, vazhdon të jetë Edo Azemi më produktiv tek mysafirët me 9 realizuara. Ko tek vendasit Samir Zekiqi vazhdon të jetë më efikasi me 5 pikë të shënuara. Vetëm një pik e përsi për Sigal Prishtinën nga 7 që ishte 29-10. Qytetasit Çallaku, Morina, Lek Ndrea i provon për 3 pik, i pasakt Morina, fakti ishte Rugova, Lek Ndrea i realizon 5 pik nga Daniel Lek Ndrea. Kodi Gjon, Bunjaku, për nbi Fisin provoj për rritur që qëllonte. Olli është Demetris Morant. Njëzete 2-19. E vërsi prej 3 pike e mysafirve. Morina. Din Morina, sa pukur deri në fund, shkoj dhe arriti që të realizonte. Njëzët e 4-19, sërish e bërsi prej 5 pike e Sigal Prishtinës. Bunjaku, si një mjafti mirë për Grifinin, me të të vëmendshëm mysafirët. Çallaku, Den Morina për Arjan Çallaku, i cili i pa fat ishte kësaj radhe, nuk arriti që të shënonte. Topi doli nga koshi, 24-19. Alo e mirë në mbrojtje nga Lek Ndrejaj, me gullitje e përfundon dalje të shpejt në fazën e sulmit. Seri prej 6-0 e mysafirve, 5-48 deri në mbyllje të pjesës së parë, 26-19 rezultati në favorin e Sigal Prishtinës. Këtë edicion të dyja skuadrat patën nga një seri të dobët të rezultateve, seri prej 3 humbjeve resht. Dhe të dyja këtë seri e patën në një periudhë jo të hershme, nësa më pas Golden Eagle Ulli pësoj edhe nga bashkimi në vazhdime për ta dërguar serin prej 4 disfatave radhazit të
deri tek fitoria ndaj Trepqës. Falasoj asaj serie të dobët erdhi deri tek largimi i trajnerit Dragan Radović. 26-19. Grifinho. Grifinho provoje për 2 pik i pasakt. Çalaku. Morina, Lekëndrejaj. Nuk e pranoj topin si që duhet. E përsi për në saferet. Kishin këtë e përsi edhe në qerekun e parë. Lojtarët e Sigal Prishtinës. Kuqi provon për 3 pik. Nuk realizon. 2 tentime për 3-she. Njëherë ka qëlluar. Morina. Altin Morina për 3 pik. Realizon. 29-19. Kjo është në përsia më e lartë në këtë Ballavaçem nga Kaltër e Bardhët. Grifinho. Zekiqi për Kodi Gjon. Grifinho. Grifinho sa bukur asistoj për Arber Berishën. 29-21. Çalaku. Altin Morina, edhe njerë provon ka distanca, i pasak, ishte kësaj rave, Grifinho, jetë një Grifinho, nga një pozitë shumë e vështirë, gjuajt i pari, tërë që të realizoj mirë, po kapiteni është aty dhe përmisot gjithë shka. Njësëri prej 4-0 e vendazve, 29-23 rezultati, Çalaku. Arjan Çalaku i pasak me atë gjuajtje. Ban topin e loj, Kodi Gjon. Grifinho. Samir Zekiqi për 3 pik, i pasak. Ton për top atje. Altin Morina. Një që Altini ka luajtur për Golden Eagle Lullin para se të kalonte tek Rahoveci. Grifinho. Grifinho provon e mbuluar për mrekulli atje nga Fisrugova. 3-28 deri në mbyllje të pjesës së parë. Plus 6 për mysafirët. Lekëndrejaj. Janjeva për Rukova. Fisi Arbri në duel. Fauli është i Berishës. Janjeva. Këthen topin e loj, pason për Lekëndrejaj. Fisrugova gritët atje, provon për 3 pik. Nër topin Muhammed Ali Janjeva, Lekëndrejaj. Këtje Lekëndrejaj, është foluar, shohem pikët janë pranuar. Apo të shohem. Me gjallë s'ka shkaktuar u faul në fazën e sulmit. Shojmë në njerë, afer ishte Adle Goçaj, pa gjithë shkallë. Unit ishte vendimi i ti, aksioniri për dhëndasit. Avon Berisha. Janjeva. Me fal të shkaktuar. 2.35 deri tek fundi 20 minuta të para të duelit.
Grifinho largohet në lojë. Është Egzon Kuqi. 5 piki ka të realizuar kapiteni Çalaku. Tjetër faul. Aksioniri për vendasit. Në tje Kuqi edhe njerë mjaftë mirë i kryon vetën sapsirë. Duke realizuar pikën e 7 më efikasit anë tek skuadra e tij. Dhe vjen në 2 minutat e fundit të pjesës së parë Çallaku. Djarjan Çallaku nuk ka arritur që të shënoj, mirë po është fauluar. Arber Berisha shkaktoi personalen e dytë. Sakt është në gjithë e partë lirë. Arjan Çallaku dynja është nga kjo pozit, 5 pikë të realizuara. 30-25 rezultati. Rënë e dytë nuk qëllon. 3-1 nga penalet. Arjani. Kodi Gjon. Gjon provon për treshe dhe realizon 30-28 rezultati, vetëm 2 pike përsin nga mysafirët. Çallaku tentim nga distanca, Altin Morina. Treshja e dytë e ti, sot 8 pike gjysmëti ka shënuar Altini. Kodi Gjon. Një Kodi Gjon, dobët gjojtje, luftojnë për topat je Lekëm Dreja, je Arber Berisha. Zekiqi, Pukuru, Dirua. Rriti që të realizoj pikën e 7 duke u barazuar me kapitenin Egzon Kuqi. 33-30 rezultati, qasët e fundit të pjesës në parë. Rugova është fauluar nga Arber Berisha. Personalja 3 e Arbrit. Ndërko Fici, ka 4 pikë të shënuara, është era e parë që gjindët në vijën e gjuajtjeve të lira. I sakt në tentimin e parë. 34-30 dhe herën e dytë ka realizuar Fici, 6 pikë të ti. 35-30. Bunjaku. Valon Bunjaku, pasimi është i gabuar. Aksion i ri për mysafirët. Çallaku. Arjan Çallaku, a merë topin Kodi Gjon. Dhe tjetë Gjon, vendosë që të gjuaj, qojmë është fauluar nga Jan Jeva. Kodi
E për tole, deri në fund, Muhammed Ali Janjeva Kodijonin. Në fund, shkaktoj faul ndaj ti. Personalia e pare Janjevës në këtë balavaçem. Kodi Gjon, pas piki ka të shënuarë, e 6-ta, 35 me 31. Pika 7, e Gjon, 35, 32. Dhe Morina, parë pasimi mirë për Lekë Ndrejre, qëti nuk arriti që të pranoj topin si gjuhet, dhe këtu ka përfunduar pjesa e partë të ndëruar shikohës. Musa Verin shkoj në pushime e përsi prej 3 pike, 35 me 32, Qeriku i parë përfundoj 12-17, i dyti 18 me 20, lojtarët më produktiv të kë skuadra Mysafire. Janë Edo Azemi me 9.8 ka realizuar Tin Morina, 7, Lekë Ndrejaj, 6, Rugova e 5, Qallaku në anën tjetër, të kë vendasit, 3 lojtarë kanë realizuar pik identike nga 7, se cili Kuqi, Zekici e Gjon, nga 4 i kanë shtuar Bunjaku e Arbër Berisha, 2 Morand e 1 Grifinjo. Të ndërrua shikuës, qëndroni me ne, pas disa minutave pauzë do të rikthehemi sërish me pamje dhe transmetim të drejtë për drejtë nga 13 qershori i Tirandës për të përcjellur pjesën e dytë të duelit Golden Eagle Ylli Sigal Prishtina. Bateri dirë për semafor. Po, ndroja. Po, pjesë dy ndroja.